Dhe gjoni ndodhi që i ka ndonë kone për nga meri thosem Harithet ibn Suraka ishte një gjallë që e kishte një non. Nona ati ishte e plak. Edhe në luftën e Bedrit lipi leje kitë gjalli që i të merë pjesë në luft me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Në rivajet tjetër thuat se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam trit nuk i ka morë luft me luftu, po i ka morë mu adaptu me zonin e shpatave kur kërsasin. Edhe kjo është një loj ushtrim i luftës. Edhe Harith ibn Suraka pat qef me morë pjesë edhe mu ushtru për në luft. E nona ati ishte e plak, e donte shumë Harith ibn Suraka, e donte ma shumë se çdo ken. Tha biri jem, ala i ri, ka kush lufton, tha ti se në ban kur gjo me shkun lup. Oj nona i me tha, lejom të shkoj, inshallah, nëse bishe hit vallaj oj non, ka me ndërmjecu për ti edhe të parën ka me të mor në gjennet. Tha shko biri jem, gjenneti Allahot ishte i shtrejnë ato. Kore në dëgjojshin gjennet, ato i pëshin qdo sen për gjennetin e Allahus për ta. Shkoj biri nanës në luft me pejgamberin sasem. Muslimant ustrehun me një ven, edhe shkun të një pus të një bonar. E la pejgamberin sasem të arun këtë pus muslimant, edhe Harith ibn Suraka. Kore kapi e tjata, u drejtu me shku të ki pus. Edhe ki muslimani që ishte në roje mendoj se ashtë mushrik jo besimtar. Edhe i than dalu, nuk unë dalë se ki mendon të se po bajnë hajgare. Edhe aj gjujti dhe emiti Harith ibn Suraka. Duke mendu se ajo musliman vdiq Harith ibn Suraka, mbaroj lufta. Pas mbarimit të luftës, nana e plagë në skajnë të Medinës, ishte ullë të një ratë e gurit, edhe e prit të gjallin e vetë. Erdh tufa e parë, erdh grupi i parë dhe të vetë dhe për i thotë, a mos e kini pa Harithën? Than jo, oj loke, nuk e kena pa. Atere erdh edhe grupi ditë, Harith ibn Suraka s'po këthetë. Erdh edhe grupi i tretë, Harith ibn Suraka nuk ka. Atere kjo plakja nisi me qaj. Tha kejtu këthin gjali jem nuk po këthet. Atere kur erë grupi fundit dhe i tha, a mëse kërni pa Harith ibn Suraka? Tha po i loke. Tha e kemi mi pa edhe a i ka vdek. Tha elhamdurillah që Allah më ka begatu mua që gjalin të ma ka mor shëhit. Inshallah ndërmirë tonë për mua. Tha ndalo pak plak, ndalo pak oj plak. Gjalin ten mushrikët nuk e kanë mit, edhe aj nuk ka vdek shehit, por gjalin ten e kanë mit muslimat. Ata e ish për thaj vaj kësaj gruje, edhe për thët avaj halli për meje. As gjall, as shehit lëk, as gjennet. E lip të për nga meri sallasem dhe i thashte, ja Rasul Allah, ku është për nga meri sallasem? Ma bjini ma sjell një për nga meri sallasem. I shkun e lipën për nga meri sallasem, deri e prunën për kësaj plake dhe kjo plake po thot, ja Rasul Allah, më tregon drejt, ja Rasul Allah, a gjali jem, a ka vdek shëhit ajo? Wallah i tha nëse s'ka vdek shëhit, kje me më pasë e qka ka me bo. Ti ja Rasulallah, e din se Harith ibn Suraka është gjali i më i dashur të unë. Tha për ata ja Rasulallah, tha unë e du të di se gjali em, a ka fejt a fitu këtë grata për ja. Tha për nga meri sasem e shi gjante, ju dhimte dhe thashte, ja umma, oj loke, oj non. Tha kusht ka thonë se a gje është një gjennet, në gjennetin e Allah që janë shumë gjennete, edhe Haritha,
ثاش جنات متلار جنة الفردوس ثا الحمد لله اللهم كبغتو تجال تم الله سبحانه وتعالى كبغتو مجنة الفردوس فراتا جنات الله تشتي اشتريت.